Shqipëria tashmë ka krijuar karakterin e saj të zhvillimit ekonomik në vitet që vijnë. Që do të thotë, turizmi zë vendin e parë si industri e madhe e shtrirë pothuajse në gjithë territorin, me arsyetimin e vetëm se ne kemi 400 km bregdet, kemi sistem të madh të lumeve, të cilët po ashtu janë disa mijëra kilometra lumor, dhe njëkohësisht kemi dhe aspektin e turizmit malor, i cili pothuajse nga veriu deri në jug është i certifikuar tashmë me mundësit pafundme për shijuar bukuritë e vendit tonë. Që do të thotë, i gjithë ky turizëm që sot shënoi 12 milion turist në vit, ka nevojë për produkte bujqësore dhe mallra të tjera ushqimore, të cilat në parim duhet të jenë vendase. Dhe kjo sjell detyrimisht një vëmendje të shtuar ndaj produkteve bujqësore, dhe ne duhet ta marrim parasysh duke subvencionuar çdo produkt bujqësor të certifikuar për t'i dhënë fund mallrave me humbje nga importi. Gjithashtu duhet me pa diskutim të bëjmë një ulje të TVSH-s me 6% për produktet e shportës dhe energjinë për familjet në nevojë. Ajo që vlen të diskutohet është programi 100 start-upeve për 100 ditë, e cila vërtet do të jetë një mbështetje financiare për rinin sipërmarrëse në teknologji, agrobiznes dhe shërbime, por kjo do të ketë vlerën të rikthimit të gjithë rinisë emigruese e aftë për të marrë pjesë në këto start-upe, jo për 100 ditë, po për 100 ditë është në këtë rast, por për 1000 ditët në vazhdim, ku rinia që ka emigruar pikërisht për të realizuar këto përfitime jashtë kufirit shqiptar, të rikthehet për të realizuar të njëjtat fitime këtu, dhe njëkohësisht kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë mbështetje të jashtëzakonshme dhe për rinin e cila ndodhet këtu në të gjitha variantet, në teknologji, agrobiznes dhe shërbime.